propagandanive shqiptare, absolutisht nuk qëndron asnjë element i kësaj. Lista sërbe ka pas hapësinë e mundësi me e tregu njohjen, bashkëpunimin, edhe pjesëmarrjen për interesat të komunitetit sërb në kuvendin e Republikës edhe në qeverie, kam pas atë shansë. Veç një vit ju ka zgjatë. Vetëm një vit ka qëndru lista sërbe në legislaturën e 8 në kuvendin e Kosovës. Po marrë parasysh propagande se budallakinave, fabrikimeve që i kanë bo ata bashkë me partitë opozitare, në veçanti njonen, në kuvendin e Kosovës, me inqizime, me lista sërbe në kuvend Kosovës ka qenë, prej marsi 2021 deri në qershor të vitit 2022, edhe janë largu. Mande janë ardhur çdo 6 muaj deri në nëntor 2022 kur i kanë ndërzuar mandatet. Ajo pjesa e parë, dhjetësja e parë. Mande janë ardhur dhjetësja e dytë, që ata nuk kanë marrë pjesë fare aktivisht, çdo 6 muaj veç janë ardhur me nënshkruaj mi marr paret. Edhe çka ka ndodhur ndërkohë në Kosovë? Ka ndodhur shumë sende të mërshme. Ka ndodhur barikadat në veri në nëntor të vitit 2022, ka ndodhur protestat në Zveçan në maj të vitit 2023, ku janë lënduar rond e kanë humbur gjymtyr të ushtarët. Ka ndodhur sulmi në Banjska në shtator të vitit 2023, ku është vëra policion Afrim Bunjaku, heroi më i ri i Kosovës, mbrojtje e sovranitetit dhe integritetit tonë territorial. Edhe ka ndodhur sulmi në Berlepens shtator të vitit 2024. Edhe në cilin nga këto aktivitete terroriste është distancu lista sërbe ndonjëherë. Në të kundërten, sa është numri, sa shuma e dënimeve që i kanë pagu kjo parti nga PZAP-ja për arsye se në për tubimet e tyne elektorale edhe në shkurt, edhe tash në dhjetor, kanë fol për vllaun e tyne Milanin, e për këto e për ato. Edhe gjatë gjithë kohës e kanë përdor gjuhën e rond, diskriminuese, edhe natyrisht fyse, edhe ndaj institucioneve të Republikës, edhe ndaj kryeministrit Kurti, edhe ndaj qeverisë, e mbi të gjitha, në asnjë moment në veprimin e tyre publik, përjashtë gjykatën kushtetuese, nuk e kanë tregu njohjen ndaj vlerave vendit edhe pavarësisë tonë. Vetëm kur e dërgojnë landën gjykatën kushtetuese, ju kanë rëfiru Kosovë. Jo, ata e respektojnë shtetin e Republikën, e respektojnë institucionin gjykatën kushtetuese. Do me thonë, në këtë proces, më falë, veç edhe këto do me thonë, në këtë proces, ata e kanë bo gati se të pamundur, se dikush për po bre, e qka është e tëne, hajtë se s'është problem. Po jo, se ky vend nuk mundet me undërtu mbi ren, mbi fyrje, bashkëpunimi, mbi ofendim, edhe mbi cenim të vazhdueshëm të sovranitetit, integritetit dhe respekt në institucioneve. S'ka shtet në Evropë. Shtet në Evropë nuk ka, ku patkica i ka të garantume me kushtetut gjitha këto drejta, edhe sillet në mënyrë kaq brutale ndaj shtetit. Sikur se bën lista sërbe. Nuk po flas për komunitetin sërb, po flas për listën sërbe. Po flas për një parti politike e cila është degëzim i Vučićit në Republikën e Kosovës, edhe gjatë gjithë kohës me tona mundësit e mekanizmat e tyre janë mundu me e shkatru këtë vend, me kreçka përkundrejt që kanë mundësinë, kanë pas shansen me tregu për kushtimin ndaj këtij shteti. Që ky është shteti, çta janë kufit e vendit. Edhe fatmirësisht këto po rikonfirmohen. Po rikonfirmohen vazhdimisht, po rikonfirmohen në strategjinë e mbrojtjes së Shteteve Bashkuara të Amerikës. Ju kanë rikonfirmu. Është ëndër e kur e paralizueshme shkëmbimi territorial ndarja e Kosovës. Çfarë do pazari, mbi çfarë do çmimi për territor në vend. Po, këmë rralë të pjesa, të pikërisht të kjo pjesë. Po të më rralë të vendimeve. Po du me tregu se nuk ka të baj me diskriminim ose mbi parimin tanë të mosdurimit një farformë, mos tolerancës ndaj komunitetit. Ka të baj me një subjekt cilit fatkeqësisht po vazhdojt me ju mbajt një farforme primati edhe prej atyne cilit po e konfirmojnë edhe po mundohen me na një farforme dy që po na thujnë... Primatin për majnë qytetarët sërbi mose, qytetarët sërbi votojnë sërbskalistën. Zatën kjo kështë edhe reagimi parti ambasadës amerikane. Po është e vërtet, po a bën diçka me treguesi. Ata e përfasus, ata e përfasojnë qytetarët sërbi votojnë ata. Se cila ambasadë, po folëm të argumenti i përfasimit. Se cila prej ambasadës amerikane, Bashkimit Evropian gjithë, se cili prej tyne i kanë raportet në cila tregohet presioni, influenca, ndikimi që bëhet nga Beogradi, ndaj sërbëve të Kosovës për me votu listën sërbë. Deklarojnë ata vetë? Ata ka, jo nuk i deklarojnë, veç ata ka informacione, ka raporte, ka hapun presion
e dhunë që ka pas, që ka egzistu gjatë gjithë. 5 vjetin në qeverisë, pse nuk i siguruat sërbës me pas ndikim Beogradi, tash ju pëthoni që është një veriu, tash pyetja legjitime atër, se shteti Kosovës nuk pi ofron siguri këtyne sërbëve, për mësë më shantazhu edhe me ra prej vujësisë për më fëtu sërbëskalistin. Shteti Kosovës... Nuk për më hon kërkush ato që ka mbosi, veç qytetarët sërbë deklarojnë për presionet, për ndaljet pensionit, për largim prej pune, e kanë arrestu njerën në kufi një imrana, e kanë marrë Gjandarmeria sërbe për shkak që ka dojnë kundër sërbëskalistës. Jemi të shmitar, po shtrohet pyetja pse nuk pimbroni? Po, është e vërtet që përpjekjet edhe prezenca institucioneve në veri është shumë ma mirë sot se sa që ka qenë para 5. Se dyshon kërkush? Sot nuk i ki të njëjtit grupe terroriste e forca, struktura paramilitare, paralele që kanë qenë dikur. Por, që ende nuk është arrit në tënësi